Mirëmbrëma të nderuar shikuesa dy CNN, të njihemi me kushtet e mollit për 24 orë në vim, ku mbrëmja dhe nata do të mbeten me kthjellimet e vranësira të lehta dhe kalimtare, sikundër do të jenë dhe orët e para të ditës së nesër. Megjithatë, në mesditën vim kemi shtim të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar, do të shoqërohen vranësirat me një rritje të temperaturave, ngjitet maksimumi në 22-23 gradë Celsius në rang territori, sikundër kemi një rritje me 1-2 gradë në orët e mëngjesit, ndërsa era mesatare gjatë pjesës së parë të ditës forcohet nga pazitja dhe në vijim me shpejtësi deri në 50 apo 55 km në orë. Konkretisht për pjesën parë të ditës së nesërme, nisë kthjellët në zonat jugore dhe qendrore, por në veri shumë shpejt do të kemi shfaqjeve të vranësirave, kryesisht në veri perëndim dhe më pas edhe në një shtrirje të konsiderueshme të veriut. Për sa i përket vlerave termike, kemi një rritje me 1-2 gradë në të gjithë territorin shqiptar, kemi minimumin prej 2 gradësh në zonat malore, ndërkohë në shtrirjen perëndimore termometri do të shënojë rreth 10 apo 11 gradë Celsius. Edhe në pjesën e dytë të ditës kemi fuqizim të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar. Rrjedhimisht shumë vonë në mbrëmje presim ardhjen në një sistem vranësire i cili gjatë natës dhe ditën e mërkurë do sjellë rreshje në territor. Por nesër do të kemi kryesisht kthjellime dhe vranësira të dëndura, por jo rreshje. Termometri në orët e mesditës shënon të paktën 3 gradë rritje, ngjitet maksimumi në zonat malore deri në 14 gradë Celsius. Në shtrirjen perëndimore termometri i mesditës së nesërme luhatet nga 19 deri në 22 apo lehtësisht mbi 22 gradë Celsius. Të hedhim një vëshprim në tendencat tregtore të motit. Në fakt vetëm dita e martë do të jetë kryesisht e kthjellët si një ditë vere, ndërsa e mërkura sill krejt një tablo tjetër sinoptike, sistemi i fuqishëm vranësira, rrebesheva të shkurtra në një pjesë të konsiderueshme të Shqipërisë, sikundër shfaqen rreshjet e të borës në zonat e thella malore. Është dita e njëjtë edhe e prerjeve, të cilat stabilizojnë kushtet e motit, megjithatë do të sillin edhe një rënje me 2-3 gradë të vlerave termike si në mëngjes dhe në mesditë. Të hedhim një vëshprim në Ballkan, Kosova, Malizi, por edhe Maqedoni e Veriut, si do të jenë 24 orë në vim dhe në fakt është njëjta tablo sinoptike ku kemi fillimisht kthjellimin në të tre këto vende dhe më pas gradualisht nga pazitja dhe në vim kemi vranësira kryesisht në Malin e Zi dhe pjesërisht në zonat veriore të Kosovës. Shumë vonë afër mesnatës do të kemi vranësira edhe në jug të Kosovës, sikundër do të kemi dhe në Maqedoninë e Veriut në orët e vona të mbrëmjes. Për sa i përket vlerave termike, kemi një rritje të lehtë të vlerave termike të mëngjesit. Megjithatë, termometri nesër mbetet në vlera negative. -6 shënon minimumin në Malin e Zi nesër, ndërsa maksimumi do të ngjitet ndjeshëm deri në 18 gradë Celsius. Edhe Kosova nesër në pjesën më të madhe të saj mbetet në vlera mjaft të ulët gjatë mëngjesit, nga -2 në 3 gradë, ndërsa në mesditë kemi një maksimum nga 12 në skajën verior deri në 17 gradë Celsius në zonat jugore të Kosovës. Për sa i përket Maqedonisë, gjatë mëngjesit kemi rreth -1 gradë Celsius, ndërsa në mesditë edhe Maqedonia e Veriut do shënojë një maksimum prej 18 gradësh. Të hedhim një vëshprim në kontinentin evropian, cila do të jenë ato zona që do të kenë kushte favorshme të motit dhe ku vijon situata të jetë problematike dhe në fakt kemi një fuqizim të vranësirave me rreshje intensive shiu dhe rreshje të izoluara dëbore në zonat malore të shtrirjes perëndimore, veri perëndimore të Europës, sikundër në ishull britanik thuajse gjatë gjithë ditës do të kemi në Londër rreshje me intensitet të konsiderueshëm. Kemi kthjellim të kushteve të motit në pjesën më të madhe të Europës, qendra do të ketë edhe vranësira dhe rreshje krejt të izoluara, ndërsa në zonat jugore gjatë 24 orëve në vijim mbi zotron dielli. Për sa i përket vlerave termike, kemi një rritje të vlerave termike në të gjithë kontinentin evropian. Kemi maksimume mjaft të larta në zonat perëndimore, kryesisht në Francë rreth 16 gradë Celsius, maksimumi në Paris, në kryeqytetet e Europës qendrore kemi 12 gradë maksimume, gjatë mëngjesit janë në vlera pozitive kryeqytetet qendrore të Europës. Në zonat jugore kemi 3 apo 4 gradë rritje kryesisht në orët e mesditës, duke bërë që gatishulli iberik të shënojë maksimumin prej 26 gradësh. Jo më pak do të jenë maksimumet edhe në pjesën tjetër të jugut të Europës, nga 22 në 23 gradë Celsius në skajën juglindor. Ky është parashikimi i motit për 24 orët në vim, bashkë me Rupafshin.